Mendoj që edukimi i fëmijëve nuk kupton gjithsesi edhe një lloj mirëkuptimi të mënyrës së të menduarit të tyre. Do ndosh kanë më bëu fëmijë për më eduku. Nuk mund të më trajtosh si nga pozicionet se ti duket që interesant, atë që duket interesant. Sigurisht. Na çu s'po duket interesant, dynja ja u kall çu do, po s'm duket më, në top nuk më interesant. A shikoj mentalitetin e ti. Ti mund më qenë krizë, ta çu borsë si ti kem sa ti po lip me blepatika me futboll. Pa që ti ka dynjen e vet, ai shikon golet e borxheve tuaja. A kupton, kuptoj me mentalitetin e ti, mos e kshit ti me golet e tua. Pa dhe dua të them që kanë duhet më rënë botë tyra. E kur këtë e bëjmë e kuptojmë edhe pse gënjen, edhe pse mashtron, se diçka ka prunë këtë situatë. Unë gani për mes ndonjë mënyre të arritë dëshira dhe qëllimi i ti. Unë gani i thëmë disa njerës që kanë këso problemi, i thëmë, në gja, kur fëmiju gënjen, mos e merë si për shambu një anë e erë të fëmijës të ma, po gënjen. Jo, jo, e mund të shumë i mirë, shumë i sinqertë. Diçka e ka që të gënjështëra, mund të kimi qenë një shkaktor. Për shambu, ka ndonjë problem shpi. I thjesht. Për shembull, ka rëshi një gotë o thjepën. Dhe është bëhë qështje. Sa bërtima, sa rohje, sa e të kuptu. Pasaj është thy një bokal, një tri e sa gota. Fëmija thët, për atë bardak që shumë kanë rëja pëtën. Po për bokal, po me të kakajtë. Së kumë thuj, mami për raj. E ka një farlej, e përdurë si lëj rrugdale për i dajau këtë allo, s'ka që me pështu. Andaj, a i ranë për shpëtim. Jo si vest të ti, jo si diqka që aje kupton si vlerë, aje din që është të keqe. Po tash ja është mes dy, ja me rajt, ja me u rahja të mersh me fatë këtësirë që disa e përdojnë e fëmijë tyre. Andaj, ne kemi me rajt, jo aj. Aj nuk është me rajt, po mënyra gabuar që ne e kemi përdojnë në trajtimin e problemeve të caktuar që ka ndodhë, ka bëtë me rajtë. Në dinë emision e kaluar keni thënë se duhet trajtuar si një lloj të kemi një lloj shoqërie me të që ai të mos hezitojë të na tregojë se ka bërë një gabim. Por në të kundërtën do ta fshehë pra dhe do të gënjej. Prindi suksesi i edukatës në këtë rrafsh, nga ana e prindve është sukses i madh, konsideroj. Sukses ndoshta pe më të mëdhojave në edukimin e fëmijëve është të arrish të krijosh ura të mirëvesit me fëmijët e tuaj. Me trajtu si shok, është aja distanca prind fëmi që duhet me egzistu për shkak të respektit të autoritetit, por jo të jetë e natyres e diktaturës edhe frikës që realisht, me të pashamu, ka rast të unë i thamë, a ke hullin bërë me kënë? Qëfar bërë, zguzes? Ka si huaj konstaron dhe lajnë rast të caktuarë? Po, pa të shimë. A ke thonë nonës? Kujna nonës? Jamas, ka kështë marrësh me ta? Në kërgojnë për i shpisë. Unë thamë, s'pa, ku janë këta prindë që nuk kanë arritë fëmijëve të tyre mi dërgu mesazhe që ku dhe që të shkajsh? Pra, babë e nonë jema, përën. Ku ki me shku, jashtë të prindë vë Allah? Ku ki me shku? Te gjiri i kujt ki me gjithë sigurin, pos të ki nënës, Allah, përën. Te prahin i kujt ki mu një sigur, pos i nënës. Ku ki me shku, Allah, përën. Në që s'ka arritë kështu ose baba, po kush është daj që ta dënë ma shumë mire, të shumë ma mire se baba jetë. Por në që se baba nuk ka arritë me dërgu kësi mesazhe të prindë të fëmijët e ti, të fasën vetë ti. Se nuk s'ka marrit me kon. Se këngu. Ai ka një problem, ti ka një, o, lembre, qëllat as lajma, kur që me ngu, apëtën. Po, ka dalë në rrasa, e lamin, se këngu, në shatë gjysë, qatot njëtë e dikimin në mëjtë, apëtën. E që ki mundësi, ama këto se ngën mu, se kësë zvjen mu. Kë një herë e vjen dy vjetë, zvjen herë, nuk vjen mu, apëtën. Se thot, ku me shku, taj, pa i gjithë të dikja të këshyrë. A ne duhet thëmë që na bojmë gabim me këto, apëtën. Dhe kjo është një problem që realisht rënën urat e mirëbesimit dhe komunikimit. Kur gjë bjen, atë në duhet me rajt. Të dhe më shru. Jo për vlerë, po për të mbjetu fatkeqësisht.